Një rast që më ka met në kry, është një 58 vjeqore, asaj i ka met marak për këtë jetë që s'ka bo fmi. Aja ka një për mu, po qatë që i ka pos qef, në janë jetë me bo një fmi, ka desht, kur ka orë këtë më ka thonë: "Fatime, ku marrë, kum një për ty shumë të kum ngu, që so jem të të ngu. Nashta një vjetë për ditë kum këqyrë. Edhe marak jem që s'kum bo fmi, kum marrë qështu, veç me ik marak, se e di që s'boj, qështu ma ka bo." Edhe une, ashtu që shu silla, ja, edhe unë më sill. Okej, kum thonë, kom e të këqyrë, qysh i këqyri krejt, me ta ik marokin. E kum kop, ja kum nis me kontrollu, e kum po në rregull që muj me shëru, po ciklin 10 vjet ju ka nalë. Kjo është pak e pabesueshme. Ja kum kry, ja kum dhonë keq, ja kum e përdor bio të tona, shka japëm. Mas 3 muaj e gjys 4, aja ka, Prishtina, besoni, ka qu mesazh, që kjo paciente me vite që s'ka met, kur të te ka met, jena të befasu, mjekësia ka qu, Prishtina ka qu mesazh të na. Edhe unë e tash e kam kry ato gjë. Ka met kjo, se kjo kon diçka e pabesueshme kjo gru.